Ish bashkëshorti i Ariolës mori kujdestarinë e fëmijëve, sa aktoria ishte brënda. Juristja shqiptare rrëfen të vërtetat e rastit të hapur në gjykatën e apelit në Tiranë. Aktoria e njohur, Ariola Demiri është bërë pjesë e Big Brother VIP, qysh nga dita e parë më 5 tetor të vitit 2021. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jeta e saj private ka qenë komentuar gjatë gjithë kohës së saj brenda në shtëpi për faktin se ajo tash e disa vite është ndarë nga bashkëshorti dhe ka 3 fëmijë, kujdestarinë të cilëve e ka fituar vitin e fundit. Kohët e fundit nëpër portale kanë qarkulluar lajme se ajo e ka humbur kujdestarinë mbi 3 fëmijët e saj për shkak se ka qëndruar 4 muaj brenda shtëpisë së Big Brother. Dhe ish bashkëshorti e saj e ka shfrytzuar këtë mungesë për të marrë kujdestarinë ndaj fëmijëve. Megjithatë, këto mbesin vetëm lajme të pakonfirmuara për shkak se akoma nuk kemi pasur një reagim nga motra e saj, apo dikush i afërt që të sqarojë ngjarjen. Shoqja e saj, Eva, e cila me profesion është juriste dhe punon në gjykatën e Tropojës, ka dhënë disa detaje për të sqaruar të vërtetën. Sipas saj, rasti është pjesë e gjykatës së apelit në Tiranë dhe për momentin që po flasim nuk është zhvilluar asnjë seancë lidhur me kujdestarinë e fëmijëve të Ariolës. Nuk ka asgjë të vërtetë sepse gjykata e apelit Tiranë ka të regjistruar çështjen për caktimin e kujdestarisë prindërore për Ariola Demirin dhe palën tjetër, por nuk ka zhvilluar akoma asnjë seancë gjyqësore, është shprehur ajo. Ndër të tjera, Eva tregoi se fëmijët e Ariolës janë shumë mirë në kujdestarinë e familjarëve të saj dhe nuk kanë asnjë mërzitje apo pakënaqësi ndaj familjarëve që po kujdesen për ta. Thank you.